Deri tani drejtësia ka dënuar vetëm po themi titullar të ekzekutivit ose ish të Partisë Socialiste, jo të Partisë Demokratike dhe fakti që bie fjala dhe gjykata kushtetuese nuk e shkarkoi Ilirmet, dëshmojnë se është jo e bazuar në fakte pretendimi që drejtësia është e kapur nga majoranca. Procesi që ka nisur në parlament është një proces hetimor parlamentar, nuk është proces hetimor i sistemit të drejtësisë. Fatkeqësisht politika në Shqipëri ka sëmundjen e, po themi, përtej 80 viteve. Pra, ose 80 vite e këtej, ku politikani kthehet në hetus, në prokuror. Dhe këtë kam parë dhe në sjelljet në komisionin parlamentar. Arbutria, drejtimit, arroganca, prepotenca, shkelja, flagrante e dignitetit njërzor e kanë daluar këtë komision. Në thelb, komisioni, sigurisht është një instrument te demokratik, sepse është opozita ajo që është institucioni i dyshim i rëmimit të çdo, po themi, të dhëne që mund të çojë në konkluzione për korrupsion apo për shpërdorim detyre dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Por abuzimi me këtë lloj pushteti mendoj se është një lajm i keq, nuk është një lajm i mirë. Ajo unë mendoj se sëmundja kryesore e politikës është mos respekti për dinjitetin njerëzor. Thash është një sëmundje e vjetër që ne vazhdojmë ta fotokopjojmë fatkeqësisht edhe sot e kësaj dite. Bën shumë mirë opozita që kërkoi komisionin hetimor, është shumë mirë që heton lidhur me një çështje që ka ngjallur pikpyetje të mëdha. Spaku ka dhënë një përgjigje deri tani. Ka filluar dhe ai të hetoj, ka ndaluar persona të rëndësishëm dhe mendoj që është një zhvillim në thelb do të ishte shumë pozitiv nëse s'do ishte shoqëruar me këtë shkelin brutale të dinjitetit njerëzor. A do ketë efekt në zgjedhje? Nuk e besoj. Nuk besoj se do ketë efekt në zgjedhje. Përgjithsisht, mendoj se këto janë zgjedhje vendore dhe rëndësia politike e tyre është tetë relative, shumë pak relative në raport me, po themi, rastin kur ka zgjedhje të përgjithshme vendore.